Mirë, një sër ngjarjesh që kanë shenjuar që prej së hënës dhe ju i ndoqët përmes këtij materialit shkurtër të nderuar shikues, ndërkohë që kthehemi në studio tani dhe unë mirëpres ish presidentin e Republikës, zotin Bamir Topi. Zoti Topi, faleminderit për kohën dhe faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Zakonisht nuk është se jeni shumë i pranishëm për të bërë analiza dhe komente në studio, jeni mik i kësaj studio, kështu që e vlerësoj shumë për të ndarë këtë bisedë në këto minuta dhe nuk e kemi ndarë për shtypjet për procesin zgjedhor të 11 majit. E nis me një pyetje në makro. Çfarë sollën këto zgjedhje, zhvillimi i tyre dhe rezultati? Unë do ju përgjigjem në mënyrë lakonike. Pra, këto zgjedhje rikonfirmuan statu quo. Ne këtu, së bashku, kemi ndarë dhe herë të tjera, dhe ajo që vlen, në analizë vlen, pikërisht periudha para se të vinë zgjedhjet, sepse njeriu tenton të shkojë në disa momente të cilat janë momente reale, i jashtë vlerësimit subjektiv të partive, të opinionistëve në për studio, të cilët unë e kam shprehur edhe një herë për fat keq, orientohen si mbas interesave të partive. Pra së bashku e kemi thonë. Këtu nuk është problemi që ne këtu parashikojmë orakullin, por bëjmë një analizë objektive politike, dim cila është struktura e politikës shqiptare, kush janë personazhet, cili është sistemi, dhe në fund fare, në rast se ti analizon sistemin, ti parashikon edhe rezultatin. Pra, gjithçka ishte e pritshme. Sigurisht, kur shkon në vlerësimin numerik, aty shtohet pastaj dhe një element tjetër që është elementi më i paparashikueshëm, që vendos Shqipërinë në një rregull veç të tjerëve. Pra, sa më shumë probleme, mazhoranca, aq më shumë vota në zgjedhjet e ardhshme. Pra është një lloj paradoksi që tregon që sistemi politik në Shqipëri, sistemi zgjedhor kanë anomali dhe këto anomali përrjedhoj, i japin dhe rezultate. Parashikim bëri edhe kryeministri i vendit me rezultatin mbi mandatet nga 78 deri në 88 Rama vetëm pak ditë përpara zgjedhjeve se do të merrte numrin sa caktojeni vetë mes këtij kufiri. Në fakt dolën 83 mandate. Këtë lexim të Ramës përkundër atyre që ju thatë, si e shihni? Jemi në dy pozicione të ndryshme. Pozicioni im është një pozicion i lirë. Është pozicioni i një njeriu që ka bërë luftë, që personin fjalë, që sot është kryeminist dhe personi që bërtet gjithë ditën që më kanë vjedhur zgjedhjet, janë dy persona me të cilët unë kam bërë betejë të forta publike pa pasur interes personal. Po në rastin e Ramës e njeh më shumë mentalitetin e popullit të Ramës? Tani rasti i Ramës, Rama është një nga dy përfituesit. Pra mos më ngatroni të lutem. Unë jam tjetër kush. Nuk them jam më i mirë, jam më i keq, këtë se them dot. Por jam tjetër kush, nuk jam në fizionominë e kryeministit. Pastaj kryeministi është ai që ka në dorë gjithçka. Unë s'kam dorë asgjë, kam në dorë vetëm artikulimin. Edhe perceptimin. Natyrisht, mbi bazën dhe eksperiencës dhe gjërave që kur jenë politik njeriu i studio. Tjetri pastaj mund bëj parashikim si doj. Në rast se ai do thonte që do marrim 90, ti është sigurt që do merret 90. Atëherë tua bëj pyetje ndryshe, pse opozita apo mirë themi edhe pse aleancë, po koalicion, e kam fjalën, Partia Demokratike pse me këtë rezultat? Ato duhet jenë të lumtur dhe brenda tyre ndjen të lumtur. Pritej më keq? Pra ka një hipokrizi tashmë të konfirmuar të Sali Berishës për ato çka ai demonstron në ditët pas zgjedhjeve. Ai domethënë, jo në sensin personal, por ka një shfaqje hipokrizie. Sepse njeriu që e dinte dhe e percepton rezultatin në mënyrë shumë realiste është ai. Edhe pse shprehej që do të fitojmë dhe rotacioni do të jetë i padiskutueshëm. Qysh këtu
të gjykosh, këtu mbaron besimi që çdo njeri, qofte i demokrat, njeri i lirë në zgjedhjet e tij, pjesa gri, për më tepër intelektualët, po të kenë pak sens analize, këtu duhet të mbyllin në mënyrë definitive raportin shpirtëror politik me Sali Berishën. Edhe njerë them, nuk është çështje të mos perceptohet si një çështje e një marrëdhënie personale. Jo. Nuk jam këtu në këtë studio për marrëdhënie personale. Jo. Ato janë lënë mbrapa, unë flas këtu në interes publik. Dhe interesi publik është shumë i gjerë. Interesi publik duket sigur është vetëm ditën kur shkoj hedha dhe votën, po interesi publik është mbrapa. A përfaqësohesh politikisht apo jo? A realizohen premtimet e dhëna apo jo? A të kthehet ty besimi tek institucionet apo jo? A është ky shtet i partive apo shtet i individit? Ndërkohë që duhet ishte partitë politike në parlament ndërtojnë shtetin e të gjithëve. Fakti që shoqëria shqiptare ndahet edhe në ata që marrin pjesë në zgjedhjet, gati në mënyrë ekuivalente, tregon dy gjëra. E para është që ky sistem nuk funksionon, sepse po të funksionon të sistemi. Po, sistemin e kemi diskutuar e biseduar. Por nga ana tjetër tregon që ky shtet nuk është më shteti qytetarëve. Është shteti i interesave politike dhe të njerëzve janë lidhur me politikën. Ata janë mbështetur mazhorancën, janë përfaqësuar, janë administrat, janë në punë, pjesa tjetër dhe janë duke folur me zërin e tyre. Kur i kthehen Partisë Demokratike në latë rrugëve, çfarë do thotë që në latë rrugëve? Do thotë që ato kanë humbur besimin që kishin që me ardhin e partisë do riktheheshin punë. Pra deri këtu në këtë pikë ka rezultat. Zoti Topi, t'ju pyes pak këtu, sepse kur jemi në këto kushte me këtë mazhorancë, që në fakt ka marrë mandatin e 4, po për gjithë ata që janë të pakënaqur me këtë mazhorancë, nuk shkuan drejt Berishës edhe Partisë Demokratike sepse Berisha nuk ngjall më besim dhe nuk duhet jetë më aty ku është pranë kryet Partisë Demokratike, apo për të marrë një nga pikat që ju thatë premtimet e tij ishin të parealizueshme gjatë programit që shfaqi për ta bërë Partinë Demokratike fituese. Ku peshonte më tepër ana? Ku ikte më tepër ana peshores? Spari, dëshiroj t'ju them që njerëzit nuk perceptojnë në të njëjtën kohë njësoj. Ka njerëz që analizojnë, marrin mësime nga zhgënjimet dhe orientohen ndryshe. Minimalisht arrin me një anë. Pjesa tjetër që është më aktive mund të shkojë diku tjetër, në një grupim tjetër politik. Por pjesa më e madhe, dhe kjo duhet pranuar, është pjesa që janë lidhur me Partinë Demokratike si puna e tifozerive të skuadrës të futbollit. Pra kjo është pjesa militantëve? Jo thjesht militant, mund mos jetë militant. Një pjesë është, çdo thotë thjesht militant, do të thotë që thjesht pjesë aktive e një subjekti politik. Pjesa tjetër e percepton në mënyrë pasive. Janë diku, pra, po të bësh një bisedë me dikë, pa fyer atë skënd. Ai jeton në punën e tij, është larg informacionit, larg mundësive të formimit. Edhe për të ndryshuar, ai është lidhur atje dhe pa dyshim që atje do shkojë gjithmonë. Por gjykimi është që ai që i përfaqëson, unë nuk pres të gjykohet tek ai që jeton në thellësi të provincave të Shqipërisë. Unë pres të gjykohet nga pjesa kualitative e atyre që bëjnë jetën politike, kanë mediumet, njerëzit që kanë se si të debatojnë, të hedhin dhe teza, të shkruajnë, të flasin publik. Boll, kjo është hipokrizi. Kjo që unë sapo thash, është një nga ata që njerëzit duhet ta thonë. Nuk mund ta mbash pafundësisht, sepse hipokrizia pastaj kthehet në poshtërsi. Ka një hap tjetër mbrapa. Ti je hipokrit, ke një sjellje hipokrite, kërkon të ruash domenin tënd, por kur kjo hipokrizi kthehet në institucion dhe mbi bazën e kësaj hipokrizie mashtrohen qindra mira njerëz, kjo kthehet në poshtërsi. Dhe këtu normalisht unë nuk pres që këte të artikulojnë atje brenda, sepse e kam thonë, atje brenda është një klim gazerbe. Por të tjerë duhet dalin. Fakti që s'dalin, bile dhe ata që sot kanë formuar parti politike, tezat e tyre politike janë jashtëzakonisht varfëra. Askush nuk flet sot
për nevojën që ka Shqipëria të ketë demokraci, se duke si një leksion teorik, po demokracia pastaj sjell të gjithë mundësinë e funksionimit të partive dhe qytetit. Zoti Topi, ju jeni shumë koherent në deklaratat që jepni dhe gjithçka thoni në këtë emision dhe jo vetëm, por për ta kthyer edhe një herë në vëmendje dhe për gjithë ata që na ndjekin rishtas, çfarë mundësish mund të kishte Sali Berisha për të bërë fitues, për ta bërë Partinë Demokratike fituese? Pra me atë në krye të Partisë Demokratike, dhe do t'ishte një çlirim për Partinë Demokratike nëse Berisha nuk do t'ishte më në krye kësaj partie dhe mund të kishte gjasa që të ndodhte rotacioni politik? Unë nuk mendoj që pavarësisht rëndësisë që ka individi, nuk mendoj që gjërat marrin valencë të plot tek individi. Padyshim ai është njeriu determinant në partinë kryesore të opozitës, por nuk mund të them që është definitivi, përfundimtari si zë, jo. Fakti që nuk ka zëra alternativ e bën dramën, jo thjesht dramën e një individi, bën dramën e një partie politike me histori në Shqipëri, e cila shkon pastaj si ato valet e detit dhe shko prek edhe individin e fundit. I jep pak nëjsi deziluzion, mungesa shpresës është e madhe. Kur ju thoni nuk ka zëra alternativ për brenda Partisë Demokratike, thoni? Po nuk ka. Nuk shihni askënd që mund ta zëvendësonte Berisha? Nuk kam parë, shiko, unë nuk shoh individin si strukturë njerëzore, unë shoh mendimin si ato shfaqen. Deri më sot nuk shoh njëri të shfaqen. Nuk është dramë që ti të flasish për çështjet që prekupojnë një opozit që shko humbje, mbas humbje. Pse vjen kjo? Ore njerëzit në fund fare ka një përcaktim të botës së fiziologjisë. Nuk mund të flasish me gjithë ata që nuk arrin të kuptojnë cila është baza. Fiziologjia thot në çdo qenie biologjike që vjen edhe si fenomen shoqëror, struktura përcakton funksionin. Kjo është e pagabueshme. Domethënë, ky është huazim i studimeve më moderne që përcaktojnë funksionin e gjërave. Në rast se ti ke gabuar në strukturë, dhe struktura është e 2008-ës, e rikonfirmon gabimin në strukturë edhe në 2021-in, edhe në 2024-ën, atëherë çfarë rezultati preti? E qartë, por Partia Demokratike, opozita e vendoste tekstin dhe gishtin më tepër tek si pike fort tek programi. Çfarë pat ju tek programi i Partisë Demokratike në këto zgjedhje? A ishte ai inspirues për të thithur elektorat dhe për të marrë vot? S'pari edhe një herë them. Më vjen keq që dëshiroj ta shpjegoj, por kam frikë se nuk do të kuptohem. Nuk do të kuptohem. Disa e kuptojnë, sigurisht shumë të tjerë nuk e kuptojnë. Edhe njerë, këtu është çështja e një dominanti. Pra cili është dominanti? Është programi sot dominanti? Është jeta politike e një partie politike? Apo dominanti është çfarë këta të dy kanë gatuar? E kuptoj. Dhe ti, edhe njerë po ta them, dhe ta them ndryshe. Zgjidh ti emrin e një personaliteti me famë botërore. Sillen Shqipëri të futet në zgjedhje me këtë kod elektoral, ti je sigur që do largohet i turpruar. Pra, këta të tjerë, jo këta dy. Këta të dy, Edi Rama dhe Sali Berisha janë të ndërgjegjshëm, janë koshient. Çfarë kanë bërë? Pra këtu e keni fjalën kur thoni për pjesën e hipokritit. Absolutisht. A e pe që ndodhi dje për ta bërë më konkrete historinë? Disa zëra që vinë nga Partia Demokratike, që kërkojnë të rilexohet rezultati, nuk i njohin zgjedhjet, po. Praktikisht u rrëzuan me vota të përbashkuara të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në kas. Pra, pazari vazhdon. Në rast se do ishte titulli një editoriali për të dhënë fizionomin e zgjedhjeve, unë do kisha zgjedhur pazari vazhdon. Dhe kur pazari vazhdon, dhe dikush është në mandat në 4, dhe dikush është në disfatën e radhës,
Unë po them që ky i dyti që është në disfat, ky e mirëpret, pse? Se ka marrë monopolin e opozitës. Ju mendoni që i dëshpëruar, prandaj them unë që ka hipokrizi. Atëherë, mirë, që ta vazhdoj pak të pjesën. Konferenca përshtyp çdo ditë, rreth mesditës për zotin Berisha, dhe nxjerrje të denoncimeve me zë dhe figurë se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj fushate apo në procesin zgjedhor. Këto denoncime, si i lexoni ju, zoti Topi? Hipokrizi, sërish, pse? Nuk shihni asgjë që ka... Shiko, pra, i gjithë lejt motivi i kësaj bisede, kur flasim për opozitën, është hipokrizi. Pra është hipokrizia e liderit të Partisë Demokratike. Në rast se ai do të ishte i vërtet dhe nuk do ishte hipokrit, do kishte inkurajuar dje në Komisionin e Apelimit që t'i jepte zë deputetëve që ankohen për vjedhje votash. Pra, shqeka fenomeni i vjedhje, është fenomeni që vjedhet nga partia tjetër? Jo, më është edhe një fenomeni që të vjedh, brenda për brenda. Pra, vjedhja është vjedhje. Pra, unë nuk kam se qa emri tjetër t'i ve. Pra, është një hipokrizi e cila duhet të përfundoj. Dhe hipokrizia nuk përfundon ma të që e shfaq hipokrizia. Si përfundon kjo? Njerëzit duhet kuptojnë dhe këto zëra publik që dalin, japin mundësi që njerëzit të vinë në vete, të vinë në terezi. Po nuk shkon më çdo lloj analize të bosh. 35 vjet. Vazhdimisht duke ankuar më çdo lloj zgjedhje. Dhe para çdo lloj zgjedhje thotë ne garantojmë votën. Të jeni të sigurt që vota do jetë e sigurt. Pra dhe kush është? Këtë besoj. Këtë besoj. Qa është një aktivitet promocional ky, tregtar, që i bën reklam një malli, dhe pastaj ikin zhduken. Ja, nuk shka më kësë. Zoti Topi, ju thatë që vetë Berisha nuk është i dëshpëruar, po ka një vetë kënaqësi. Por, a shihni ju, ndjes që ja u bëj pyetjen, por gjithsesi më duhet ta bëj. Sepse logjika më çon ta marr përgjigjen, por gjithsesi pyetjen do e realizoj. A shihni ju ndonjë gjas të afërt apo pak më larg që Berisha mund ta lërë kryetarin e Partisë Demokratike dhe dikush tjetër ta marrë drejtimin? Jo, parajsa unë e njoh, jo. Jo, nuk ndodh. Dhe nëse kjo ndodhte, çfarë mund t'i sillte Partisë Demokratike? Me sistemin që ne flasim prapë? Unë nuk shkoj një sida me hipoteza në gjëra kaq të Po gjithsesi për t'i shtruar si alternativa. Se do më qosh pasaj në krahasime që edhe unë do të pendohem as emisionit, në rrasë do i them. Të lutem ma kurse këtë pjesë. Dhe krahasim do e boja pastaj me që ndodhë në botën biologjike të njeriut. Sepse unë aty i kam krahasimet ndoshta më të vërteta, të cilat transkriptohen pastaj në botën politike. Është një keqe e madhe e demokracisë. Për mua janë të dy. Duhet të jemi ekuivalent në përcaktim. Për mua janë të dy. Tash njëri nuk gjykohet sepse ai vazhdon të fitojë. Atëherë thënë kështu, i bie që Rama të jetë gjithmonë në pushtet, të ketë kontrollin e gjithçka e gjithmonë, pra jo 2025 apo edhe 2029 e më tek? E kemi bërë këtë analizë kur ai foli për situatën e Shqipërisë në vitin 2030. Për Bashkimin Evropian e për... Këtu e kam qenë, kur të kam thonë, zgjedhjet janë 2025, të kam thonë. Ku është 2029 që ai se përmend? Po përmend 2030? Pra, ai të regon që e ka në xhep. Dhe pse e ka në xhep? Sepse shumë e thjeshtë. Rezultati përcaktohet në tavolinë, sepse i tillë është sistemi. A ka anomali më të madhe që ti merr vota sa të duash dhe votet tuaja o përkthehen në një mandat ose përkthehen fare në 0 mandate. Është anomali. E kemi vetëm ne këtë punë, nuk se ka njëri tjetër. Këto zgjedhje ishin ndryshe edhe për pjesën e listave të hapura, listat e mbyllura, listat e hapura. Çfarë solli kjo fushat, zoti Topi, për ata që ishin në listat hapura? Sepse ishte betejë më vete edhe brenda llojit apo brenda formacionit forcës politike dhe ka shkuar ashtu siç ka shkuar. Sikurse kanë dalë në pa emra të caktuar që kanë qenë më të votuarit, qoftë për opozitën, se jo edhe për mazhorancën. Çfarë ndodhi me këto listat e hapura? Çfarë sollën? Unë parë se dalë tek listat e hapura,
qëndroj shumë pak tek listat e mbyllur. Po, pa diskutim. Pra, listat e mbyllura ishin pjesë e një pazari tjetër dhe vinte nga një koshiencë e brendshme e atyre që bën pazarin. Më konkretisht. Sepse më konkretisht janë njerëz të diskredituar në publik dhe dalja e tyre në një terren të hapur, nuk bëhet fjalë për mazhoritar, se nuk ka mazhoritar, por në atë shkallëzimin sipas votave të marra do ishin diskredituar. Njerëzit nuk i duan, ose i duan një pjesë, sepse kur e ke garën të hapur, pa dyshim që do shkojnë tek ai që t'jep më shumë besim. Ndërsa historia e listat hapura, pastaj është historia e njerëzve të cilët nuk kanë bekimin e kryetarit partisë. Ata ishin të votuar në primare, pra u thye një rregull i brendshëm i partisë demokratike. Nuk flas Partinë Socialiste, është partinë qeveri dhe ka 1000 instrumenta. Edhe këta që dolën jashtë gare, ai dha një sinjal, do keni karrierë tjetër, pra do keni karrierën ekzekutiva në shumë momente tjera. Ndërsa për opozitën është... Po ja, e marrë një rast konkret. Ali Mehmeti duket se e ka tani bekimin e Berishës, që në fillim nuk u dukse që në momentin që dolin listë hapur, tani po lufton për të marrë mandatin e Ali Mehmetit. Ky është momenti post factum. Unë flasë në momentin kur bëhen listat, zhvillohen rregullat e lojës, përderisa ishte një nga votuaret në primare. Dhe ky ishte sensi i primarëve. Ai duhet ishte në listë mbyllur, i garantuar. Jo për të garantuar vendin e tij në parlament, po për të garantuar një rregull që e ke vendosur vetë. Në rast se ti e thyen këtë rregull dhe tani bën sikur e mbështet, është post factum. Pra, primaret ishin një autogol? Primaret varet se në kontekst zhvillohen. Primaret që zhvillon Partia Demokratike janë gjithmonë autogol. E kanë golin me vete mbrapa. Nuk ka sens. Primaret zhvillohen në një subjekt politik që ka demokraci, që vota e secilit antar apo simpatizant përkthehet në një rezultat. Po në rast se këtë e kontrollon besniku i kryetarit, atëherë çfarë sensi kanë primaret? Tani, vazhdon të na ndjek ai rregulli i hipokrizisë që vendos në fillim të emisionit. Zoti Topi, po i kthejmë unë tani listës mbyllur. Çfarë tregoi lista e mbyllur e opozitës? Besnikët e Berishës që zgjodhi për të qenë në listën e mbyllur, çfarë përfaqësojnë sot për Partinë Demokratike? Ata vetë dhe lidhur me elektoratin. Për mua ka dy lexime. Leximi i parë është që këta njerëz janë zgjedhur për të garantuar opozitë të qëndrueshme në parlament. Pra ai ka qenë i bindur që do jetë në opozitë. Dhe e dyta, mënyra se si u luajt, për mua ka nxjerrë nga lista e kompeticionit politik në Shqipëri, pothuajse të gjitha partitë që morën pjesë në koalicionin humbës të Sali Berishës. Për më tepër që 2-3 kryetarë partish zgjodhen të jenë listën e hapur dhe morën një rezultat dramatik, që të thotë që nuk i lejon atyre moralisht që të rikthehen politikisht në krye të partive. Pra vendosën persona tjerë në listën mbyllur dhe kishin një lloj garancie subjektive që do fitonin tek lista hapur. Pra unë mendoj që ka një anomali gati totale të opozitës, që e cila sot përkthehet në një anomali institucionale të opozitës, sepse janë atje bashkërisht. Po lidh pak me atë që ju thatë pak më parë për Berishën, që nga sa e njoh unë, ai nuk heq dorë. Në fakt, kështu u shpreh vetëm pak ditë më parë për mosnjohjen e zgjedhjeve Berisha. Unë nuk heq dorë deri tek pjesa e shpalljes të pavlefshme të zgjedhjeve dhe doja dal. Po këto deklaratat, sipas jush gjithmonë në kuadër të hipokrizisë janë? Absolutisht. Unë e kam vendosur tashmë diagnozën, nuk ndryshoj. Pra, niveli i hipokrizisë pastaj duhet vlerësohet. Për mua, kjo hipokrizi është kthyer në poshtërsi. Dhe unë e kam mbyllur diskutimin tim me këtë pjesë. Pra ai mban këtë lloj linje për të garantuar ata njerëz që nuk janë në gjendje
të kenë një ndërgjegje politike për të parë, orë, çfarë dua unë këtu me këtë? Jo çfarë dua unë me një subjekt politik. Por çfarë dua me këtë njeri që në mënyrë konstante na mashtron, dhe në fund fare, ja ku jemi. Realitetin pasaj çdo njeri e lexon vetë në mënyrën e tij. Si foli diaspora në këto zgjedhje, një risi në këtë proces zgjedhor, por që edhe opozita po kapet fort mbas disa parregullsive me votën e diasporës që janë përkthyer rrjedhimisht edhe në mungesë votash. Kur janë pyetur para zgjedhjeve, në momentin që u miratua ligji që diaspora kishte aksesin për të votuar, më është bërë pyetja në këtë mënyrë. Kush është më i favorizuar? Atëherë, një person që ka 30 e kusur vjetë në politikë, duhet kuptoj që mundësinë më të madhe, ai që ka mundësi më të mëdha financiare dhe infrastrukturore. Pra një opozitë e lodhur, me një mazhorancë të fortifikuar mirë, unë për vete e parashikoj këtë pjesë. Nuk ishte asgjë për të qenë në dilemë, do ndodhi kështu apo kështu, dhe ashtu ndodhi. Pra, mundësit e opozitës, e lem kredibilitetin, no? Çështja e kredibilitetit është tjetër gjë. Po e mundësive reale që këto votat i kanalizojnë në këtë mënyrë. Pastaj është një proces totalisht i pa kontrolluar atje. Që të thotë ata që kanë ndërtuar ligjin kanë qenë naiv. Naiv. Si mund ta kontrollosh ti? Si mund ta kontrollosh votën e një individi që merr një zarf dhe në pavarësinë e tij të plot e plotson o në shtëpi, o në klub, o me të tjerë, o me influencer. Kush i ka këto mundësi më shumë? Pra unë them që ky rezultat është realist mbi bazën e kushteve që kanë pasur për të votuar. E kuptoj. Jashtë sistemit tani dhe asaj që diskutojmë gjithmonë, duhet t'ju pyes vetë për Partinë Socialiste tani dhe mazhorancën në mandatin e 4. Çfarë do të thotë tani një mandat i 4 për Ramën në karshim me elektoratin, raporti që ka me ata që e kanë votuar në këtë zgjedhje, por edhe një opozit që ka përballë? Shiko, asgjë nuk do ndryshoj, pse? Sepse Rama e para që ka shfryzuar një histori politike të Partisë Punës. Asgjë nuk ka humbur. Këtë nuk po e them në kontekstin e një anatemimi që i bëhet një politike të caktuar. Jo, strukturat janë. Por ai nuk qëndroi aty. Ai shfrytëzoi eksperiencën e asaj partie të mirë organizuar dhe rinovoi linjat e angazhimit të rive, duke i ofruar tek interesi dhe tek një program që ishte tërheqës. Për të rit që vinin nga familje të majta. Ai që nuk merr listën dhe për të bërë vlerësimin statistikor, atëherë kot që merret me politikë. Ky vend në të gjitha zgjedhjet për ashtu zgjedhje vitit 92, ky vend ka një mazhorancë ndonse të lehtë, po mazhorancë të majtë. Edi Rama e ka forcuar nëpërmjet lidhjeve të interesit. Pra, ai ka një makineri lufte në thonjzë dhe këtë do vazhdoj ta ketë. Do vazhdoj ta ketë. Pra, frika nuk është më tek Partia Socialiste për të ruajtur këtë elektorat. Frikën e kemi në tjerët, në shkuptim. 83 vota, praktikisht janë 84. E ka treguar që se ka problem. Për 2, për 3 vota, kur i duan i merr. Frika është tek institucionet dhe institucionet, unë konsideroj institucionet e shtetit. Institucionet e shtetit po shkojnë në një lloj pozicionimi ndaj partisë politike si një herë një kohë. Pra, kur ai forcon numrat parlament, ai shton intimidimin e përfaqësuesve të institucioneve shtetërore. Sepse i thotë, s'keni më punë me parlamentin tërësi, po keni punë me mua personalisht.
Pra gjithçka është në dorë të kryeministrit dhe përforcohet teza pasaj që kemi thonë, Republika nuk është më parlamentare, por është kryeministrore. Qartë. Zoti Topi, duhet ju pyes pak për këto raportet e ndërkombëtarëve të vëzhgimit të zgjedhjeve dhe më i fundit ishte edhe një mesazh i ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Gjithmonë duken si mesazhe të koduara që lën vend për interpretime të ndryshme, por nuk e di si e lexuat ju mesazhin e ambasadës. SBA janë një shtet i madh, një shtet mik i shqiptarëve. Dhe kur urojnë shqiptarët për zgjedhje? I shqiptarëve, keni parasysh, pra... E kuptova linjën. Pra, tek SBA-t prevalojnë shqiptarët dhe kombi shqiptarë. Pastaj, individët politik shkojnë, vinë, kështu që ato janë jashtëzakonisht mesazhi shumë i kujdesshëm. Është anashkaluar kjo pjesa? Dhe është mesazh për tu asimiluar, për të kuptuar, për të analizuar. Fakti që të gjithë kërkojnë ta deshifrojnë se si është mesazhi, por unë kam një bindje, ato janë ai këto drejt për drejt, kur duan të jenë, kë kanë frikë ata. Ato, po duan të thonë gjë, e thonë drejt për drejt, pa e kanë thonë në mënyrë shumë të kujdesshme, dhe janë referuar popullit shqiptar. Ke populli shqiptar janë të gjitha ndjesit pastaj. E kuptoj. Janë ndjesit politike, janë ndjesit dhe personet pavarur. Por nëse këtu flasim që i drejtojnë popullit shqiptar, nuk u duk kështu me lider të Bashkimit Evropian që kanë uruar Ramën përzemërsisht personalisht, nisur edhe nga samiti që u zhvillua dhe që ishin ende në atmosferën e procesit të zgjedhor. Fillimisht, ju si e pat zhvillimin pikërisht në Tiranën zyrtare të këtij samiti dhe pse jo urimet dhe përgëzimet që mori Rama për një mandat tjetër duke i vlerësuar punën? Duhet jemi drejt për drejt. Janë organizuar 2 aktivitete, mos të harrojmë. Një është Giro d'Italia, 19-11. Diferencë shumë pak ditësh, po. Jo, ditë në zgjedhje. Data 11 ka qenë në rajonin e Vlorës. Ndërsa në 17 samiti. 17, kur që ishte samiti. Por, janë 2 aktivitete që realizohen o në ditë në zgjedhje ose pa u certifikuar rezultati. Pra kjo nuk bën pjesë ke standardet që ka Europa klasike. Pra janë braktisur disa standardet e Europës klasike, të asaj Europe që është ndërtuar mbi bazën e rregullave shumë të forta morale. Dhe të vi një lider apo një lidere e krahut të djathtë dhe ta dëgjojmë me zë e ta shohim me figurë që urojnë se sa më është bërë qefi që i e rizgjedhur ti, kjo nuk është as politike as demokratike. Kurse si. Në rast se ka një vokacion, nuk është vokacioni i njeriu që do na çojë në Europë, jo. Është vokacioni i popullit. Të gjithë kanë bërtitur në 90-ën e duan Shqipërinë si gjithë Europa. A ja mësoi dikush? Askush, se s'kishte parti të opozitës. Të gjithë kanë bërtitur, të gjithë kanë shkuar, të gjithë kanë pasur një shpresë. Dhe mbas 35 vitesh vinë 2 njerëz që bëjnë pazare politike me njëri tjetrin, dhe në shfaqin një Europë e cila në rastin konkret të deziluzionon. Hajde mërë bëje samitin ti, bëje samitin, keni punë të juja në rregull me njëri tjetrin, është problemi i Ukrainës, e më thetë thash. Historia e Shqipërisë është një histori shumë e ndjeshme. Askush nuk duhet të luaj me ndjeshmërinë, me sentimentin e shqiptarëve. Dikush është këtej, dikush është atje. Sot lëvizin njerëzit. A lëvizin në Europë njerëzit sot apo? Lëvizin. Po nuk po lëvizin për shkak të krerëve që erdhën me datë 16 maj, jo. Po lëvizin sepse në vitin 2010, kur ishte në pushtet Partia Demokratike dhe unë, fatmirësisht isha president, u sigurua lëvizja e lirë shqiptarëve. Schengeni, po. E qartë. Por, ajo pasaporta që ka kryefjalë Rama, sa intrigon, sa inspiron, dhe sa është në fokus për qytetarët, për popullin? Spari unë jam një nga ata që
dëshiroj që kjo të ndodhi sot, jo nesër. Se do të çlirohemi nga shumë paragjykime. Do të çlirohemi edhe nga ajo ndjesia që ndjen jo thjesht një qytetar pa emër, pa zë, por edhe një ish kryetar shteti kur futet në radhë në sportelet e aeroporteve dhe kur të pyesin ku do shkosh. Shëront ka bë. Shëront. Edhe unë asnjëherë nuk i them se, shiko, unë jam ai që kam qenë. Jo, unë jam ai që jam. E vërtet. Madje jam bërë interlokutor në mjaft raste i disa situatave shumë të këqija që krijohen nëpër sportelet e aeroporteve, kur shoh bashk atletarë të mi që nuk trajtohen njësoj me qytetarët evropian. Këte duhet të trajtojë zoti kryeministër, që t'japi dinjitet të gjithëve. T'japi dinjitet nga më i thjeshti dhe deri tek ai që ka shërbyer në krye të shtetit. E vërtet. Pra, kjo është një lloj retorike, duket më shumë sikur do na marrin, do na fusin se sa do futemi ne. Pse? Se në rast se ne do futeshim, i kanë bërë thirrje publike, ai duhet të trajtojë çështje shumë të rëndësishme që na takojnë ne. E ri përsëris nuk dua ta bëj. Të kemi inflacion. Zotëri, hajde në një debat të madh para se të mbyllish kapitull, hajde trajtojmë çështën e pronës. Se unë këtë do këpyes, shiko, thotë, unë e kam, po s'kam letrat. Tjetëri thotë, ne i kemi, po kemi mbivendosje. Tjetëri thotë, unë i kam letrat, po s'kam marrë pronën. Kjo pjesë e debateve gjithmonë është refuzuese për të ndodhur. Tjetëri thotë, shiko, unë kam tokën në Bregdet atje, por nuk po investoj se jam i bindur që do ma marrin. Por këto janë problemet tona. Europa është, padyshim, është pika ku ne dëshirojmë. Stacioni. Pra, pika, të them në sensin e referencës, pra stacioni ku ne duhet ndalojmë, patjetër. Po me analizën me pritshmëri tuaj, është e arritshme 2030 për të qenë antar të Bashkimit Evropian? Shiko, unë në mënyrë alternative të thash disa gjëra. Tani unë kam bindjet e mia dhe jam shumë i kujdesshëm kur për të mos hedhur ndonjëherë edhe teza pesimiste në publik. E qartë. Unë jam që ajo të ndodhi, thash, të ndodhi sot. Po, datat janë 2027, 2030. Grup kapitull, sigurisht grup kapitull, po do mbesin gjëra që duhen diskutohet. Dhe unë them që një nga ato që lidhet jo thjesht me drejtën e njeriut, se është një kapitull i drejtë e njeriut. Sepse qeveria nuk i bën të gjitha prezent, thot vetëm pjesën ku vlerësohen, lavdërohen, dhe nuk jep kontekstin e raportit që kanë me Bashkimin Evropian aty ku nuk ka progres. Zoti Topi, situata dhe analiza politike është kjo që ne sjellim në vëmendje gjithmonë, sistemi është ai që ju mbani gjithmonë kryefjalë dhe me drejtë jepni pikpamje dhe analizën tuaj, por unë ju pyes, me zhvillimet që kemi parë, që kanë ndodhur, nëse Rama nuk lëkundet me këto kushte që janë, me këto proceset zgjedhore që zhvillohen për këtë sistem që kemi, çfarë e trondit Edi Ramën që mund të bënte të hikte nga pushteti? Dhe këtu duat fus pak spakun, apo ato pritshmërit njerëzve që kanë që po spaku po trondit, dhe ndoshta do t'i tundi themelet kësaj qeverie. Është një mundësi që spaku të ketë vërtet këtë fuqi për të ndodhur? Por realisht kjo ka ndodhur. Pra, spaku i ka tronditur themelet e qeverisë. Që ata thonë spakun e bëm ne, dhe jo Amerika. Shiko, ne këtu i thojmë. Spaku, si institucion, është ngritur me 120 vota deputetësh. Një rast unik. Pra, s'mund ta marri ky si një atribut ekskluziv të Partisë Socialiste. Ai e përdor për retorik politike këtë histori. Pra kanë qenë të gjithë, pra e gjithë politikë shqiptare ka prodhuar spaku. Spaku nga në vetë i ka tronditur themelet e qeverisë Rama. Pra spaku e ka bërë dhe po e bën punën e vetë. Pas një dyshim. Problemi është se si reagon elektorati shqiptar. Si reagon? Është akoma në gjumë. Pra vazhdon të mbështes dikë të cilit i kanë dalë 1000 probleme, dhe jo vetëm kaq,
Po paradoksalisht ndodh kjo, sa më shumë probleme, aq më shumë vota. Dhe ju ku më pyetni për zgjedhjet e ardhshme, tash unë kam frikë të shprehem. Pse kam frikë të shprehem? Sepse në rast se është kjo lloj tendence, nga votimi cilësuar mund të shkojnë në votim kushtetues me 94 vota. Pra, prandaj unë them që është sistemi. Institucionet e tjera, SPAK-u me drejtë është i vlerësuar, ka punuar, pa e kam thonë vazhdimisht këtë pjesë. Është super i ngarkuar. Madje edhe zërat që thonë qa po na bën për zgjedhjet. Problemi është që ato kanë marrë faktet, po i administrojnë, po i administrojnë, pra do bëjnë analizat e tyre, se këtu e keqja është me dalë shpejt me një vlerësim të thotë, ku e bërë ka i shpejt? Kështu që do pritni pa tjetër, unë mendoj që në një moment edhe ata do të shprehen kur të bëjnë të gjithë analizën e fakteve. E qartë. Gjithsesi mbeten për të parë edhe, sepse mund të ketë zgjedhje edhe lok për bashki, e kam fjalën për ato vendet të cilat nuk. Kështu që proces më vete është ai zoti Topi, apo me këtë njëjtën linjë logjike do të ecet? Jo, unë besoj që ka një logjik tjetër. Logjika është që nuk hyn punë më ligji proporcional rajonal. Dhe ky është momenti që partitë politike të dëshmojnë që të organizuara, të bashkërenduara, mund të marrin në rezultat spektakolar. Pse? Sepse është në përballje janë dy individ gjithmonë për bashkinë. Pra është një përballje mazhoritare. Nëse do të shiknit një përballje për Tiranën? Këtu nuk mund të them asgjë, sepse s'duhet bëhem zë i artikuluar i atyre që nuk po i dëgjoj që të shprehen vetë. Duhet të shprehen vetë. E kuptoj. Se duke sikur unë po flas për tjerë dhe ai nesër më thonë, është do ti që flet për mua. Po Tirana do të ishte interesante apo jo? Po Tirana është gjithmonë interesante, ka qenë interesante gjithmonë. Në këto kushte flas, po. Dhe di ç'a ndodh? Ndodh që këta që janë shumë të sigurt kur bëjnë listat me besnikët e tyre, kur vjen puna tek Tirana, së paku në krahun e opozitës, gjithmonë fillojnë dhe artikulin, na duhet një Tiranës autokton. Që tjetë personi që pra. Edhe tani them që vazhdon si leitmotiv hipokrizia. E qartë. Kështu e nisëm dhe kështu pa mbyllim të intervistë. Gjithsesi dua ta mbyll me diçka tjetër, sepse libri juaj, këtë herë po e them në italisht Notturno, është promovuar në Itali, në Torino. Me çfarë ndjesish që u kthyehet prej andej zoti Topi dhe urime? Faleminderit. Ndjesia është kjo që në 5 ditë atje panajiri u vizitua nga 231.000 njerëz. Dhe çka më thonin atje ata që janë të vjetër në atë organizim, brezi i ri po i drejtohet panajirit librit në Itali. Është tregues shumë i fortë. Pastaj atje ka pavionet ndryshëm, ka libra pafund, autor pafund, kam parë njerëz të cilët nga guximi i tyre kanë hyrë në beteja të drejt për drejta me mafian dhe në pavionin e një shkrimtari, s'po e them emrin, shikoj që kishte 5-6 roje të sigurisë, që do thot, beteja me fjalën dhe me të vërtetën është beteja më e rëndësishme. Ne kemi këtë mundësi, sepse kemi këtë liri, por njerëzit janë të intimiduar. Një libër i përkthyer në Itali është mundësi që ata të njohin Shqipërinë për pjesën italiane dhe pjesa e shqiptarëve le ta lexojnë librin edhe në italisht. Gjithsesi ju shumë shpejt do të keni edhe librin tjetër, por do të flasim në një tjetër intervistë. Me kënaqësi, si gjithmonë. Shumë faleminderit zoti Topi. Edhe ju faleminderit për ftesën. Përfundon këtu biseda me ish-presidentin e Republikës, zotin Bamir Topit, nderuar shikues. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare tani, ju pres në pjesën e dytë.